Mas 35 vjetësh, këto që thonë jemi të persekutum, më kujtojnë ato që thëshin jemi familje dëshmorësh edhe dojshin të drejtat e shkollës, e të punës, e drejtit e dirë. Mos fol se dhe ti i persekutuar jam. E, jo, nuk jam. S'kam thonë kur s'ma keni gjuhë që jam i persekutuar. Unë s'ta kam dëgjuar, po unë e di që je. Po nuk, nuk, po s'është po, karta jo mo, mas 35 vjetësh, po, po, a s'e kam thonë ai. Ai është, ai është. Çdo një njeri e përdor, një njeri s'e përdor, po, jo, një jo. njeri e thot, ai bën kauzën atyre që s'ka marrë lekët, s'ka marrë dëmshpërblime. Problemi, askush s'i ka marrë. Ti në Amerikë, o zotëri, po jo, të mbajti toka jote. As pronat unë s'i kam marrë. Pse ike në Amerikë ti? As pronat s'i kam marrë. Pse ike ti nga sytë këmbët në Amerikë? Ore, unë ika para 90-ës aty. Po pse ike? Unë ika korrik 90-ës. Se s'duroj dot atë regjim që ishte, më. Po jo pra atë regjim, po pra. Se të persekutonte. Po pra, po mas 30... Po t'i mori të gjitha më ty dhe mua të gjitha ike më. Po nuk, dëgjo Turin, qoftë se ne nuk kemi arrit. Po, po s'kemi atë regjim dhe të merremi prapë me atë regjim, kuptimin ne do të merremi si kulturë, si histori, për mos të përsërit. Por, jo, po jo, faj kujt është? Faj këtij që shkon mas Berishës që thotë jam i po persekutuar dhe jam i djathtë. Njeriu që ka blloku këtu pronat, të djathtën, është Sali Berisha dhe ky si zagari shkon mrapa. Dhe thot, dhe thot, nëse në mungesë nuk do t'i jo, jo, dhe ky, fal për gjuhën, dhe ky po. thot do t'ju ham gjallë. Po këto që kërcënojnë do t'ju ham gjallë sot. Pse nuk shkon me pse nuk shkon me hongër gjallë ato që i dhunun baballarët, i dhunun xhaxhallarët, i pushkatun gjysh. Pse nuk shkon këto me hongër gjallë?